Jemi brenda tunelit, i cili sipas banorëve dhe dëshmitarëve të afër është ndërtuar nga familja Aklaj. Nuk është transmituar asnjëherë në media, nuk dihet arsyeja pse, por gjithë banorët e dinë. Ky tunel nuk është përdorur tash sa vite dhe është shumë i vjetër, andaj ekipi jonë nuk ka rrezikuar me shku edhe shumë thellë, pasi jemi me kushte me drita të telefonave brenda tij. Dhe kemi ecur deri tek dhomat e para, ndërsa dyshohet se tuneli, sipas banorëve, është i thellë deri në 500 metra dhe ka 10 dhoma brenda tij. Ai është përdorur nga familjarët, pjesëtarët e familjes Haklaj, sahar që ka pasur rreziqe sulmi ndaj tyre. Brenda keni mundur edhe të ndjekni pamjet ekskluzive të cilat nuk i keni parë asnjëherë në media, por i ka sjellur nga ekipi i lajminet.